Pas shumë komplikimeve diplomatike e disa shtyrjeve, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara caktoi 23 maj ditën e mbajtjes së një seance speciale. Në të, OKB-ja pritet të votojë rezolutën që më tan ta shpall 11 korrikun, ditë ndërkombëtare të kujtimit dhe shënimit të gjenocidit në Srebrenicë. Në këtë qytet, korriku në 1995-s, forcat serbe të Bosnjës vranë mbi 8000 burra e djem bosnjak. Ndërkohë nga Serbia, e cila po bën fushat të ashpër që të shmangët votimi rezolutës, vijnë tone për një luftë diplomatike ndaj perëndimit, siç e quan presidenti serb që foli për këtë të hënën. Do të mnogo do i boli glava. Kur ne themi se do të bëjmë diçka, ne do ta bëjmë atë. Kjo vlen edhe ndaj atyre që u kanë premtuar se do t'ju dhëm shumë koka nga gjithë ajo që do bëj në New York dhe po, do të kenë kokdhimbje, ashtu sikurse neve që na dhëm zemra dhe shpirti, për atë që ata po na bëjnë neve me këto rezoluta. Nismëtare e hartuese të rezolutës për gjenocidin në Srebrenicë janë Gjermania dhe Ruanda, të cilave ndërkohë u janë bashkuar si bashkësponsorizuese 10 shtete anëtare nga 193. Saj ka OKB-ja. Rezolutat e Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara nuk janë detyruese, por kanë peshë të madhe politike në arenën ndërkombëtare. Serbia druan se pas miratimit të rezolutës për Srebrenicën, ajo do të njihet si shtet gjenocidial.